Një fëmijë 2 vjeçar humbi tragjikisht jetën pasi kasollja ku po qëndronte u përfshi nga flakët e zjarrit. Ngjarja ndodhi rreth orës 15:00 së premtes në fshatin Saxhak të Kurbinit. Fëmia e familjes Çoku ishte larguar nga nëna e tij, e cila në momentin e ngjarjes ndodhej në banesë bashkë me vajzën e vogël dhe nuk ishte dijen që i vogli 2 vjeçar ndodhej në kasollën ngjitur me banesën në momentin e rënies së flakëve. Sapo ka konstatuar flakët, e zonja e shtëpisë ka njoftuar zjarfiksit dhe kanë qenë këto të fundit, të cilët kanë ndërhyrë për shuarjen e flakëve dhe kanë konstatuar trupin e pajet të 2 vjeçarit, i cili mësohet se ka gjetur vdekjen nga asfiksia dhe djegjet që ka pësuar. Të afërm dhe fqinjtë të familjes Çoku tregojnë se razjari në kasolle, duke shtuar se kjo familje 10 antarësh jetonte në vështirësi ekonomike dhe vetmja ardhur për ta ishte mbledhja e skrapit nga kryefamiliari Haki Çoku. Zjarri është shkaktuar nga një tub i sopës që ka këtu sipër. Dhe kanë ratin në kasollët. Këtë ka marrë flakë, kasollë e mrejtë. Fëmija ka të në të blosë mrejtë. Një, zotë i shpiris për nërë. Shumë i të mirushëm. Kanë tëtë në kalamej, pa punë, pa një, shpi me shira. E ka zonë rëziku, për i shkëndi zjarë i gjanë, është dikë kasollë. Me që mërëshin, mbledhëshin hekura? Mi, të mbledhë gjanë, të jetë ushu me skap, me heka, me gjanë. Nga veprimet paraprake dyshohet se shkak për rënien e zjarrit të jetë bërë një sobë me dru, të cilën familja me 10 anëtarë të Haki Çokut e kishte vendosur në kasollën e pulave për t'u ngrohur. Në vendin e ngjarjes ishte edhe kryebashkiake e Kurbinit, Majlinda Cara, e cila ka premtuar mbështetje për këtë familje, e cila ishte zhvendosur prej disa vitesh nga fshatrat e Dibrës dhe jetoni në një banesë me qira në Saxhak të Kurbinit.